Ju njohim tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore. Një tjetër aktor i njohur i skenës së shqiptare do t'i mungojë art të dashësve të tij. Xhevdet Ferri nuk do të jetë më mes nesh. Aktori i 10 roleve në kinematografi dhe teatr ndërroi jetë pas një sëmundje të rëndë në moshën 59 vjeçare. Ai spikati për rolet e tij ku bie në sy cilësi interpretative si natyrshmëria, qetësia, thjeshtësia shoqëruar nga karakteri drejt për drejt i të vepruarit. Xhevdet Ferri lindi më 26 nëntor të vitit 1960 në qytetin e Durrësit. Në 1982 ai u diplomua në Akademinë e Arteve Dega e Dramës dhe më pas mbetet pedagog i mjeshtërisë aktorit në këtë akademi. Vazhdoi karrierën akademike deri në detyrën si dekan i Fakultetit të Artit Dramatik pranë kësaj akademie. Ai mbahet mend si protagonist kryesor në shumë filma që kanë lënë gjurmë tek publiku i gjerë. Ai u bë i njohur me interpretimin e rolit të Agronit në filmin e dytë të tij Hije që mbeten pas. Në mishërimin që i bëri figurës së Gorit në filmin tjetër Dhe vjen një ditë, me të cilën u nderua me medaljonin e festivalit në vitin falni 1986. Ai u dallua për një individualitet të veçantë aktores, ku rolet e tjera të spikatura për aktorin Xhevdet Ferri janë edhe ai i Artanit në Skëter 43, Pali në Besa e Kuqe, Sandri në Vendimi, Trimi në Përrall nga e Kaluara, Martini në Treni niset në 7 pa 5, Gjon Kadri në Vitet e Pritjes, me rolin e Sakos në filmin Dasma e Sakos. Nga vitet 1995-1999 ishte drejtori qendrës kombëtare të kinematografisë, duke marrë sërish këtë post në vitin 2006, ndërsa në vitet 99-2001 ishte drejtori teatrit kombëtar. Ishte specializuar në fushën e menaxhimit të institucioneve artistike në Amsterdam dhe Oxford. Në periudhën kohore 1996-98 ishte deputeti i Partisë Demokratike në Kuvendin Popullor. Në vitin 2004 është bashkthemelues i Shoqatës së Kineastëve Shqiptar, duke qenë edhe kryetar i parë i kësaj shoqate. Xhevdet Ferri është i martuar me aktoren Rozeta Ferri. Do të kemi tani një komunikim telefonik me aktoren Raimonda Bulku për të folur për këtë lajm të trisht të ndarjes nga jeta të Xhevdet Ferrit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e përshkruani dhe si e keni pritur këtë lajm të trisht të ndarjes nga jeta të një kolegu dhe të një emri shumë të madh të skenës shqiptare? Më falni, unë ne jemi duke punuar, jemi në skenë duke vënë një çfaqe dhe na lajmëruan familjarët dhe miqtë tanë dhe unë dhe tërë trupa dhe Rovena Lule, që është regjizorja, jemi të shokuara. Jo se nuk prisnim të më drejtën, por në fund fundit, lajmë fundit nga i të nërshëm, dhe të doja të mos flisja asë një herë për këtë brezë, të mos më bëndë ligjet e natyrës dhe të forta që të jetë të përshtypje për këtë moshë kolegës. Më vjen shumë keqë, nuk e di se me ndoja, sepse mund të ndosin në një mrekulli kur a i është bërgjysh. Dhe i thoja të shoqes Rozetës, i thoja Rozetë, mund të bërë një mrekulli me ardhje në një bebi në shpi dhe Xhevdeti mund të këtë unë forta e dëshirës për jetën apo për dashurinë për këtë qënje të voskër që do vinte në shpi, mund të tjetërsoj dhe nuk e di pse besoja që mund të bëjë një mrekulli. Sigurisht që jetoj shumë pak si gjysh i lumtur, i mrekulluar, por jo shumë. Ju thatë pak më parë se nuk është se nuk e prisnit një lajmë të tilë, edhe pse tani jeni të gjithë të tronditur, të gjithë jemi në fakt të tronditur, sepse është një nga aktorët shumë të dashur për gjithë ne. Do të thotë që ju e dihnit që ai vuante nga një sëmundje e rëndë dhe shpresat për t'i bërë ballë kësaj sëmundje ishin të pakta? Jo, këtë gjithmonë njeri u shpreson, pra dhe i thoja Xhevdetës për bebin, që do vi bebi, do vi një atmosferë tjetër në shpinë tuaj, gjitha do tjetër sojë, do mendoj për jetën, për dashurinë e fortë që të cilë një bebë në shpi. Kështu që, pra dhe mendoja që do kaloj gjithë shka dhe gjitha do ishte i fortë për ta përballuar. Por, normalisht, sigurisht,
të zgripi dhe ke frikë. Jo një gjë që nuk di çfarë them, një gjë që pritej apo spritej. Shpreson njeriu deri në momentin e fundit, por tani vërtet na ra kështu në mënyrë shokante sa dhe regjizorja dhe unë që të paktën ajo e ka kolegë dhe miku, unë e kam shumë bashkullëtar në filma, në shkollë, është një jetë gjatë që kemi punuar dhe kemi qënë miqë të mirë. Kur keni folur për ertë fundit me të, ju kujtohet? Jo me të me Rozetën, nuk mundja, nuk mundja, nuk doja, nuk munda. Do më thënë jemi pak të lodhur nga këto vdekjet e bashkëmoshatarve dhe të miqëve tanë. Tanë Minaroli, Gjovani, tani Gjevdeti, u bëm pak si tepër dhe shumë e dhimshma. E vërtet. Qfar kujtoni diçka më shumë, si e mbani mend edhe për shikuesit, duke qënë se është një aktor vërtet shumë i njohur edhe shumë i dashur në atë që ne kemi parë në përmjet të roleve të ti, por si njeri, si karakter, qfar kujtoni nga Gjevdeti? Për Gjevdetin, gjërat më të mira, një student i shkëlqyer me vjeta, i devotshëm, aktor që premton të shumë dhe që pa dyshim ai e bëri atë gjë në jetë, serios, skrupuloz në punë, shumë i ditur, nuk di çfarë them, fjalët më të mira do thoja. Një çift me zetën të dy të mrekullueshëm, artist pa fund, një familjar me një treshe, gati-gati, kështu nga ato dashurite e frikshme, me borën, me zetën, me Gjevdetin. Prandaj më vjen keq tani që ju iku diku shumë i dashur, shumë i shtrenjtë, shoku i tyre, babai, bashkëshorti, por shoku ishin shumë miq me njëri, këtë e di shumë mirë dhe prandaj më vjen shumë keq. Aktor, partner shumë i mirë, mik dhe bur i zgjuar, shumë i zgjuar. Aktor e njohin publiku, ardhshësit se sa i mirë ka qenë, por dhe shumë i zgjuar. Kjo e veçonte Gjevdetin pak nga të tjerë, të them drejtën. Mund të them fjalët më të mira, por tani jam në moment shumë dimshme, nuk... Është e kuptueshme e gjithë situata juaj, zonja Bulku, po ju pak më parë thatë se e kishit të vërtet të vështirë të komunikonit me Gjevdet Ferin, ndoshta edhe përshka klajmit që ju kishit marë, se aji ndodhej në një situatë vështirë shëndetësore. Po, se sana erdi dhe ishim në mes të lojës që po punojmë në skenë dhe ngellëm, ngrim. Regjisorja filloj këshu të bërtistë në telefon, qfar, unë e kësha marrë një minutë më përpara lajmin, sa që e shifja këshu, u shokova, më dim të koka, por nuk doja t'i ndërprisja provat e po e shikoja pas taj i ndërpreu kure morin vetë. Kështë e lejmëroj, dhe ishim të dyja këshu... Nga komunikimet që ju keni patur me bashkëshorten e aktorit njërë Gjevdet Feri, keni mundur të mësoni nësa i pokuroj në Shqipëri, ashtë vëndit, pra minutat e titë fundit, ku ka në qënë, ku i ka kaluar? Në Shqipëri, me kujdesin më të madhë, më kuptan, nuk di pak më përpara të them, të njësët gjedot, por që në Shqipëri, Richard. Janë gjëra kështu madhore ku të vinë të tjua. Jemi pa fjalë. Falemderit shumë për këtë komunikim që patëm së bashku, pavarësisht gjëndjes në cilën ju ndodheni, sigurisht është e kuptueshme gjithë tronditja që ju të gjithë keni pësuar për shkak të kësaj humbje të madhe. Ndërko për këtë humbje, Edvin ka patur edhe një reagim nga presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili shkruan: me hidërim të thellë mësova lajmin e trisht, kjo humbje është e parakohshme dhe më ka prekur thellë. Gjevdet Feri do të mbahet mend për rolet karakteristike. Presidenti Republikës Ilir Meta i përcjell ngushëllimet më të sinqerta familjes. Kujtimi i Gjevdet Feri do të mbetet i paharruar, shkruan ndër të tjera presidenti i Republikës Ilir Meta në këtë reagim të menjëhershëm në rrjetet sociale, menjëherë pasi është shpërndar lajmi se Gjevdet Feri ka ndërruar jetë për shkak të një sëmundje të rëndë së cilës ai nuk i bëri dot ballë. Do të jenë të shumta tashmë reagimet, pritet vërtet janë të shumta sepse edhe emri është i madh. Do të kemi tjetër komunikim tani me një nga bashkuthtarët e tjerë
të Xhevdet Ferrit, jemi me regjisorin Sajmir Kumbaro. Përshëndetje zoti Kumbaro. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Si e keni pritur këtë lajm të trisht të ndarjes nga jeta të një kolegu, të një bashkudhëtari, të një emri të madh të kinematografisë shqiptare? Dhe të teatrit, mos harrojmë gjokën, e kam pas mik, shok, koleg, edhe ndjehem jashtë zakonisht keq për këtë humbje. Unë e dalloj gjotën, se kështë të rritin e, për karakteret që ka si në film në eventatë. Në film unë kam pas falin të punoj me të të gjumë këtësi, ishte fillimet e para të karierës vetë kinematografike. Ishte një aktor shëmbullor, i dëgjushëm, pranon dhe gjithë lloj sugjerimi, jo vetëm nga unë, si regjizor i filmit, po edhe nga kolegët, dhe ka rrit të lej figurat që për të janë të pavdekshme, sepse filmi këtë hapsi ka që sa herë që ne dhe të shofim një film kur gjotë dhe edhe në rolet kërësore, se zakonisht merë dhe rolet tila, rolet dhe orës parë, a i do në vi gjallë dhe ne do harëm që a i nuk është mesnesh, pa i është mesnesh. Do me thënë, unë jam atë teorinë që vdes një riu fizikisë, po shpirti nuk vdes kur. Edhe gjotë do më në mbetet gjithmonë, më fakt e kam pak emocion, do në mbetet gjatë, nuk kujtes, nuk harëm gjotë në kolajë. Është e kuptuar që familjes në ushullimet qofti parajs. Është e kuptueshme gjitha kjo, zoti Kumbaro, ju kur e morët vesh lajmin vet, si reaguat dhe ku ndodheshi? Unë isha në kafe në Spartak për Pallimitrin. Edhe po diskutonin për një tjetër koleg, se më shafin ti dhe ndroi jetë. Një kinas i vjetër, i ka lënë ai gjurmë shumë në kinematografi. Kur sa u ndava me tem, një telefon më tha, që kështu, kështu, kështu. Mi po ajo që vjen me kej ishte se me Xhevdetin para 3-4 muajsh në pime dhe kafe bashkë, dhe ishte mire, bëm edhe humor. Dhe ndjeni shumë, shumë, shumë mirë. Kur e takuat, kur jeni takuar së fundmi? Ka një 3-4 muaj. 3-4 ditë? 3-4 muaj. A, 3-4 muaj. Për çfarë mbani mend nga bisedat që bët atëherë me të? Urdo? Çfarë mbani mend nga bisedat që bët atëherë me të? Si po e përjetonte sëmundjen e tij? Çfarë i urofente? Jo, jo, për sëmundjen, shikoj, unë e një pak a shumë e njoh këtë lloj sëmundje, di se që është e pabes. Edhe është një sëmundje që po përhapet në mënyrë galopante, sidomos tek sot me këtë ndoshte që ka ky ambient. Po ai ishte shumë optimist. Do ta mund këtë sëmundje, thonë. Edhe ne jemi në puraj, dhe më thëmë pa tjetër, se ti, me këto të dhëna fizike që ke, kështu, ishte shumë i jërë dhe nuk i bëndu dhe fare, por shtybe që kështë e bëndu gjatë do kimio, e qa temë për smunë, dhe që është fatë kejsi e madhe që ne humbëm një aktor, hero, karakteri, së që i kështë të dyja, nuk ishte vetëm i profilizu për të dujtë rolle karakterës, po edhe herojës. Edhe ishte aktor i pjanit dramatik, kryesisht, ka provu vetën edhe si regjizor, ka gjiru dhe një film si regjizor, ka gjën gjurë në kinematografi. Nuk si e kemi patë ka që vjetë e kene pas në kryetar të qëndës kombëtare të filmit, një pu shumë vështirë, se të përshme ne është dhe të kesh përbathësh me shumë njerës që kërësisht ato që sëllë të nëbeten pak në aqërë, për gjodhe i përbalon dhe me shumë dëshavërësi edhe me shumë zhjuarësi. Ishte njeri i gjërë, Xhevdeti. Apo mere i konkretisht kohët e fundit në djenin të e zotë i Kumbaro me ndoj një projekt të caktuar, a kishtë a i në plan të... Jo, a i kështë e kohë që dëngonte dhe a që më të e për që iku dhe nga Digitalbi, nuk e disi ndodhja e punë, Digitalbi ka bërë edhe kjo si duke dhe rëndoj qik më shumë edhe po gjunë qatë themo për gjoda gjoda dhe metet gjithnjë në kujtesën tonë dhe jetë gjithnjë i pranishëm si që të është edhe mësipër unë më shluj kërë rozetën vajzën ato të ashtë i do të bëjnë forta dhe s'kam që bëjnë janë gjëra që nuk varen në ne e kuptuam. Faleminderit zoti Kumbaro për këtë komunikim. Të drejtë për drejtë që patëm, ndërkohë ka një reagim edhe nga kryeministri i vendit zoti Edi Rama në lidhje me këtë lajm të trisht, shoqëruar
nga një foto e aktorit Gjevdet Feri, një foto, një portret që gjithë e kujtojnë dhe e mbajnë mend, kam përshtypjen më shumë kështu, ndoshta regjia na ndihmon me këtë pamje. Rama shkruan: "Lam të mirë Gjod, s'kam fjalë." Nuk e di nëse, po ja, kjo është, ky është reagimi i kryeministrit Rama, kjo është foto që ka zgjedhur kryeministri për të shprehur lamtumirën e tij për Gjevdet Ferin, duke i quajtur atë Gjod dhe duke shkruar se s'ka fjalë. Ky portret i Gjevdet Ferit, kam përshtypjen unë, Edvin, ka mbetur gjatë në kujtesën e të gjithëve. Edhe do mbetet gjatë, sepse ashtu siç e tha edhe zoti Kumbaro pak më parë në komunikimin me ne, rolet e tij tashmë janë të fiksuar dhe të pavdekshme. Është vërtet, vetëm një ditë më parë, mbrëmjen e kaluar, pash një film të Gjevdet Ferit me shumë mendje si gjithmonë. Po le të komunikoj me një tjetër artist, me një tjetër aktore, është Zamira Kita në komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment me ne. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Është një lajm i trisht ky që keni marr, ky që kemi marr të gjithë, zonja Kita, si e njihnit ju Gjevdet Ferin? Kur letova lajmin, u trondita shumë, ndonë se dija që a i po luftonte me vdekjen dhe si shduket nuk ja doli, nuk mundi dot. Unë e kam pasur mik Gjevdetin edhe bashkëshorten e ti Rozetën, Zeta, si që thoshim ne, e Gjevdetis dikush i thoshte Gjode, e dikush Deti. A i ishte sigurisht nga ikonat e kinematografi son, një aktor që do mbahet më gjatë për gjitha to karaktere që ka realizuar. Ju thatë një portret që nuk do të harojmë, pa i ka kaq shumë portrete të ndryshme, veçanta, të bukura. Ka qenë një njeri shumë i mirë, një mik i imi shumë i mirë. Në kohën që ka punuar në digital, bashkëforcuar më shumë lidhja jonë për shkak të punëve, xhirimeve të teatrit Korçës, bashkëpunimeve e Gjevdeti më zgjendur pranë, më ka ndihmuar shumë, më ka dhënë dorën për çdo gjë. Ka bërë që shumë nga materialet tona të mbeten, të filmohen, të jenë në përjetësi. Edhe i detyrohem për këtë gjë, por sigurisht misia ka qenë shpirtërore, jemi njohur që në akademi, kemi qenë shumë pranë me vitet e shkollës, kemi kaluar shumë gjëra të bukura bashkë, me gjithë shoqërinë tonë, me Zetën e gjithë tjerët. Unë i shpreh ngushëllimet Zetës, vajzës, gjithë të afërmve të Gjevdetit, gjithë artistëve, gjithë kinastëve, aktorëve të teatrit, të gjithëve. Do na mungoj shumë Gjevdet Feri për gjithçka të mirë që mbante brenda vetes, talentin, mirësinë, dashurinë, gjithçka. Lam të mirë Gjevdet i dashur. Ishin këto fjalët e aktores të mirënjohur Zamira Akita. Faleminderit shumë zonja Akita për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit gjithë artistëve që kanë komunikuar live me ne. Këto për hir të së vërtetës, sidomos për artistët, janë momente të vështira sepse është ndar nga jeta një bashkudhëtar i tyre, siç me të drejtë e cilësoi aktorja Raimonda Bulku, është ndar nga kjo jetë një moshë shumë të re, një koleg i tyre. Kështu që sigurisht ndihmja është e madhe edhe fjalët ndonjëherë kur tronditesh, ndonjëherë dhe fjalët nuk të dalin. Po faleminderit që të gjithë ju deri në këtë moment e keni arritur të thoni dy fjalë për aktorin tonë të dashur Gjevdet Feri, i cili ndjen në mënyra të ndryshme, në momente të ndryshme, siç ishte rasti i zonjës Bulko që ishte në skenë duke bërë provat për një rol, raste të tjera, pak a shumë ishte një gjë deri diku e ditur, pra smundja e rëndë, por gjithmonë ekziston shpresa për më të mirën. Gjithmonë njeriu beson aq më tepër që Gjevdet Feri kishte pak momente, pak muaj që ishte bërë edhe gjysh, edhe ndoshta mund të shërbente si një lloj le të themi entuziazmi i ri për të ecur përpara për jetën, por ja që janë gjëra që nuk mund të parashikohen. Nuk varen nga ai, nuk varen nga ne, nuk varen nga askush. Këto janë pikërisht sëmundjet pa besaj që të marrin atër kur ti vërtet nuk e pret. Dhe kështu ndodhi edhe me aktorin Gjevdet Feri, cili deri momentet e fundit, si që edhe vetë kolegët e deklaruan në News 24, ka shpresuar t'ja dalë mban duke ju deklaruar atyre se unë do t'a mund këtë sëmundje, unë do t'a mund pa tjetër këtë sëmundje. Dhe sigurisht edhe, si që përmendi zoti Kumbaro, fiziku i ti deri diku të bënde të besonte se po, a i mund t'ja dilte mban edhe mund t'a përballonte me sukses këtë sëmundje, si që
për shembull kishte përballuar deri më tani disa etapa të vështira të kësaj sëmundje, siç është kryerja e kimioterapive që janë vërtet të rënda për të gjithë ata që e din ose nuk e din këtë fazë të kësaj sëmundje vërtet të pabesë. Gjevdet Feri unda nga jeta në një mosh fare të re, në moshën 59 vjeçare. A i kishte vetëm pak kohë që ishte bërë gjyrë, si që përmendi edhe kolegja e ti Raimonda Bulku. Ndërkohë, ne News 24 i shprejmë ngushëllimet tona familjarve të Gjevdet Ferit, bashkëshortes së ti, vajzës së ti gjithashtu. Ka patur reagimet nivelit lartë, presidenti Meta fillimisht, pastaj edhe kryeministri Rama do të ketë patjetër reagimet, shumëta reagimet tjera, cilat ne do t'i përcjellim ose edhe do të kemi komunikime me bashkëudhëtar të tij, aktor, regjisor, koleg të Gjevdet Ferrit, pritet nga çast në çast reagime të tilla, reagimi i presidentit Meta disi më i gjatë, reagimi i kryeministrit Rama, reagim i shkurtër, siç e thënë ti Ola, në raste të tilla ndonjëherë i shpejt, po ishte një reagim i shpejt. Fjalët janë ndonjëherë edhe të tepërta ose bllokohesh dhe nuk ke se çfarë thua, gjithsesi. Është e vërtetë. Ndoshta regjiona ndihmon edhe një herë me reagimet e zotit Meta, fillimisht pastaj të kryeministrit Rama. Unë po ja përcjell edhe një herë shikuesve, presidenti Meta shkruajti më njëherë pas sa po mori lajmin, pra rreth 25 minuta më parë, ai shkruajti në rrjetet sociale me i dhërim të thellë, mësova lajmin e trishtë ndarjes nga jeta e aktorit të mirënjohur dhe një prej personaliteteve më të shquar të kinematografisë dhe filmave shqiptar më të dashur për ne, Gjevdet Ferri. Si për të gjithë artë dashërësit dhe simpatizantët e ti të shumë, kjo humbje, parakoshme dhe pas zëvëndësueshme, më ka prekur thellë. Mjeshtri i madh i filmit, por edhe i teatrit, Gjevdet Ferri, do të mbahet mend për herë për role dhe personazhet karakteristike të luajtura me aq talent dhe mjeshtri të rrallë, për cilat meritoi të gjithë respektin, vlerësimet dhe simpatin nga shumë breza, duke në lënë pas një trashëgimi të vyer në kinematografi, duke ndarë dhimbjen e thellë për humbjen e këtij artisti të madh, dhe i përcjell ngushëllimet më të sinqerta familjes, të afërmve dhe të gjithë bashkëpunëtorve. Kujtimi i tij do të mbetet i paharruar, shkruajti presidenti i Republikës Ilir Meta. Ndërkohë, kryeministri i vendit zoti Rama, edhe ai në një reagim të shpejtë në rrjetet sociale, shoqëruar me këtë foto, shkruan: "Lam të mirë xhod, s'kam fjalë." Ka ardhur gjithashtu edhe një tjetër reagimi nga Ministria e Kulturës, zonja Margariti, edhe ajo në përmjet rrjeteve sociale në faqen e saj në Facebook. Ministria Elva Margariti që shkruan: "Do të kisha dashur të ndaja me ju suksesin e ti të radhës, rolin më të ri, projektin më të afërt, por fatkeqësisht do të duhet të ndaj dhimbjen e largimit nga kjo jetë një prej aktorve më të mirë shqiptar, Gjevdet Ferri. A i ishte nga ata aktor që rolin e silte mes nesh të gjallë, të prekshëm, të vërtet. Me lojën e ti i ka dhenë më tepër ngjyra galerisë karaktereve në filmat shqiptar dhe do të mbetet i paharruar për mes interpretimesh në filmat era e ngrote thelsive dhe vjen një ditë, hije që mbeten pas, për rall nga e kaluara, treni niset në 7:05, dasma e sakos e shumë të tjerë, deri te delegacioni, filmi që nisi nga miku i tij ndjer Artan Minarolli e u çua drejt suksesesh nga regjizori Bujar Alimani. Gjevdet Ferri, ti nuk e kishe mbyllur ende misionin tënd mes nesh, atë të kultivimit të shijes së mirë në publik e ndër student." Qofsh i paharruar, mbyll mesazhin e saj Ministrja e Kulturës Elva Margariti. Një tjetër aktor na bashkangjitet në këtë lidhje të drejtë për drejtë, në këtë komunikim të drejtë për drejtë me publikun që po na ndjek në këtë moment, duke përsëritur këtë lajm të trisht për gjithë, pra ndarjen nga jeta të aktorit të dashur Gjevdet Ferri. Zoti Viktor Zhusi është në komunikim të drejtë për drejtë me ne në këtë moment. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit që pranuat të thoni dy fjalë për kolegun tuaj, edhe pse këto janë momente të trishta. E kuptojmë. Çfarë mund të them për Gjevdetin? Gjevdeti nuk është zot. Nuk është pa imagjinuar, tani sa po mori dikush një gazetari e vjen dhe më thotë, "A mund thoni dy fjalë për Gjevdetin? Po çfarë ka Gjevdeti? Do të kanë ngjarje ka? Më sa ndroi jetë." Nuk është e pabesueshme, se nuk është domethënë gjëja më shokuese dhe më trondiste që kam pasur në këtë në gjithë këtë periudhë. Gjevdeti kote fundit ose
bëm filmin me të delegacionin cili pati një suksesi jashtëzakonshëm dhe kemi bashkëpunuar në mënyrë të jashtëzakonshëm me të poshtë. Nuk ka rëndësi kjo, rëndësi ka që Gjevdeti ka qenë ka qenë studenti im. Si ishte mundur? Është e pa drejtë gjithë kjo, që për qëllim studentët tanë. Ka që një student i shkëlqyer ka mundur të mësoj, me 10 apo jo? Shkëlqyer. Nuk ishtë të them, në këtë rast duhet që t'i shprejt më shumë të për zemër të vetës e gjithë cila gjithashtu ka qenë studenti e ime, vajzës e saj, gjithë njerëzve, gjithë të afrëmve, gjithë dashamirësve, gjithë atyre njerëzve që e kanë njohur, e kanë dashur, e kanë adhuruar në skenë dhe në jetë. Kur e keni takuar për herë të fundit? Kur keni komunikuar me të për herë të fundit? E kujtoni? Domethënë para një viti kur ishim me xhirimet e filmit delegacionit. Ju e dinit që ai ishte i sëmur, që po vuante nga një sëmundje rënd? Jo. Me sa duket më thonë më thanë mua që Gjevdeti ka pasur një problem. Domethënë mbasi kishte mbaruar delegacionin, o zot, ai film gjatë atij filmit edhe një aktor tjetër nga fatos me shumë emër pati një aksident i jashtëzakonshëm dhe sigurisht që u ndodh ndihma e shpejtë helikopteri dhe sollin Tiranë dhe shpëtoi tani ndodhi kjo e Gjevdeti. Kështë nuk e di, është e pa imagjinueshme, gati. Çfarë mbani mend nga xhirimet e delegacionit, zoti Justi? Çfarë kujtoni? Na rrëfeni kujtimet tuaja me Gjevdet Ferin. Se pari ishte shumë bashkëpunues, tepër i dashur edhe i sjellshëm, tepër besues në gjithë atë atmosferë krijuese që krijonin, po tre ishim, ishim tre kolegë që merreshim vesh me njëri tjetrin, që ishim të student, pedagog, bashkëpunëtor, aktor në skenë, unë, Gjevdeti edhe ndërshim Gjepa. Dhe kështu që kaluam me një atmosferë jashtëzakonisht të përzëmërt edhe miqësore krijuese. Duhet të them që roli që ai ka bërë të delegacioni ishte, nuk e di, kuptona për ishte, do të ishte një mesaj që... Ishte një mesaj? Është e pa të sushme, nuk... është e pa imagjinë, do të thënë, zdo gjë mund të prisnja përveç këti lajmi sot. Një lajmë që mësuat nga News 24, më vjen keqë për këtë, po do doja shumë, zoti Justi, të mbetemi edhe pak, të qëndrojmë dhe pak së bashku dhe të në rëfeni, kam shumë dëshirë të digjoj nga ju, të rëfyra kujtimet që ndani me të teksa keni luajtur filma bashkë, për shumë një nga filmat që po më kujtoj tani është dhe vjen një ditë. Kam luajtur disa filma. E di, po ajo që më kujtua në këto momente ishte filmi dhe vjen një ditë, apo jo? Po, nuk ka rëndë tjeve, e kuptoni se sa e vështirë në këtë moment, ku mbak një lajmë i kaj të rëmbitës, unë të përqëndrojmë dhe të përmbjes kujtimet e mija në mënyrë që të mund të shërbej ka do pak e misionit tuaj. Do me thëmë, një rëtëm shumë, kuptojeni se sa e rëndë, sa e papritur, dhe sa shokus ishte gjithë këtë lajmë. Kështu që... Ju kuptojmë. Ju kuptojmë, atërë, s'po ju mbajmë më gjatë. Ju kuptojmë, ju mirë kuptojmë dhe ju falenderojmë shumë për ndërhyrjen tuaj edhe për ato që shprehet në momentet të tila vërtet shumë të vështira. Jo vetëm për ju që keni bashkëpunuar edhe keni bashkë udhëtuar për një kohë të gjatë, po edhe për ne edhe besoj edhe për gjithë shikues. Po, digjo, nuk është problemi që Gjevdeti, me Gjevdeti unë kam një rrugë 50 vjeçare. Nuk është gjë... Ju ishit miq, apo jo? Miq, shok, bashkëpunëtor, aktor, pedagog, student, e dëshim e respektonim njëri tjetrin, vizitonim shtëpi, do me thënë, nuk... Ju falenderojmë për këtë komunikim që patëm. Më të përzamër të familjes, i të gojë ngushëllimet dhe përqafimet e mija me këtë moment dhimbje i vetës, vajzës së saj, dhe gjithë miqve dhe bashkëpunëtorve që kanë dashur, që kanë bashkëpunuar, që kanë njohur, dhe që kanë ditur vlerat e ti njërzore dhe artistike. Falemderit. Ju falemderit. Falemderit.
Janë vërtet momente të vështira, janë momente të vështira sidomos për kolegët. Merr lajmin në një moment që ti nuk e pret fare, e merr nga News 24, nga i komunikim, siç e rrëfeu edhe zoti Zhusti, vërtet vërtet shokuese. Edhe koha e gjatë e bashkëpunimit. Janë momente ku është shumë e vështirë të gjesh fjalë dhe të rikujtosh, siç e tha dhe aktori Mirnjohor Zhusti, të rikujtosh dhe të grumbullosh të gjitha në vetëm pak minuta këto kujtime për t'i përcjell për shikuesit, teksa të duhet të flasësh për kujtimin tashmë të një miku tënd, një bashkulltari tëndin që nuk jeton më. Do të kemi një tjetër komunikim, Ola, këtë herë me zotin Kadri Morina, presidenti grupit Eurosik, INSIG. Zotin Morina, mirëmbrëma, përshëndetje. Presim vetëm pak çaste sa të rilidhemi. Nuk ka shumë që është mësuar ky lajmi i trisht për ndarjen nga jeta të Xhevdet Ferit, aq sa për disa ende është e pabesueshme ose e mësojnë edhe nga televizioni, siç ishte rasti i aktorit Mirnjohor Viktor Zhusti që e mësoi këtë lajm nga News 24, kolegët tan ishin duke komunikuar me të dhe ishin duke i kërkuar të ndërhynte dhe ai si kolegët e tjerë për thënë dy fjalë në kujtim të Xhevdet Ferit dhe ai patjetër që mbeti i shokuar. Dhe zotin pa, Morina dhe e kemi, lidhemi. Mirëmbrëma, zotin Morina. Mirëmbrëma. Si e keni pritur këtë lajm, zotin Morina, të ndarjes nga jetat këti aktori kaq të madh, këti njeriu kaq të madh, si që të këtëheri? Unë e ndëgjoj, sa për ndëgjojnë të News 24, që thonë televizion e ju e lajmin e parë, për nga një herë, u takon që t'jepni edhe lajmet e hidhura. Mm-hmm. Zoti Morina, ju e keni patur mik me sa kam unë informacion Xhevdet Ferin, apo jo? Po, besoj, po me ndigjoni. Juve ju takon që t'jipni edhe lajmet e hidhura. Po, për fat keq. Dhe kjo lajmë, mendoj që është një lajmë shumë i hidhur, jo vetëm për kinematografinë shqiptare, por është një lajmë shumë i dhimbshëm, pasi të besosh që ka vdekur Xhevdet Ferri, ndoshta kryeministri Rama dhe presidenti Meta e përshkruan me dy fjalë të cilët u takon, por ishte një njeri që de facto nuk duhet ta besojmë që i mungon kinematografisë shqiptare, aktorëve që folën pak përpara, por i mungon edhe fëmijëve që rrit me të. Është një lajm i trishtueshëm dhe është fatkeqësisht që këta aktorë jeta është shumë e vështirë dhe nuk varet nga ne. Dhe nuk e kemi ne në dorë. Dhe ne nuk e kemi në dorë, por sinqerisht unë kam pas mik shumë të ngushtë. Kam bashkëpunuar me të, kam bashkëpunuar në festivalin e Durrësit. Ishte një njerëz që para vlerave të tij reale si aktor nuk mendonte lekun, nuk mendonte shpenzimet, po mendon të çfarë të jape popullit shqiptar. Dhe tash kur po shoh që ju po jepni, nuk më besohet. Kjo mund të jetë diçka e pabesueshme tek ata njerëz që kanë jetuar me të, dhe jo rrit me të, jo më ne që e kemi përjetuar në ekranet televizive. Zoti Morina, ju ishit në djeni të sëmundjes së rëndë, ka e cila vuante? Jo, unë para bëllë sa mora vesh nga ju, kërkova numrin e nusës dhe unë para 8 muajsh kam takuar, kam pi kafe me te, me vajzën dhe me nusën e ti. Dhe nuk shpeta si lë shqetsimi dhe ta shikura mora vesh në nishtë një tronditje. Ne du të besojmë që dhe tronditjet neve ti kemi nga këta njëz që në kam vanë kultur, në kam vanë nivel, në kam vanë vlera për qdo në gjarje të cilët i kanë përshkuar në përmjet filmat të tyre, janë disa aktorë të cilët nuk e di pse jeta po i merr para kohë. Është vërtet shumë e rëndë. Ju çfarë mbani mend nga kontaktet që keni pasur me të, nga ai bashkëpunim që keni pasur, edhe pse jeni në fusha të ndryshme, ju thatë që e keni pasur vërtet shumë mik zotin Xhevdet Ferri. Po Xhevdet Ferri gjithmonë në zyrat e mia ishte për të bërë diçka për Shqipërinë, për të bërë diçka për kombin. Ishte personi që ishte drejtor
në institucionet në asë nuk kam bajnë menta shi, por në kino studi diku, dhe pretendonte që të bande një reklam për NATO-n me Stend Dragotin, dhe të gjithë cerri nuk veja vlerat e biznesit sa vente vlerat që ne qëfar të japëm Shqipëris. Sinqeri, mi shokuar nga ndarja nga jeta, por unë nuk besoj që i ka munguar familjes kë njëri. Unë mendoj që kë njëri i ka menduar, i ka munguar dhe doj munguar kriminatografisë shqiptare dhe poplës shqiptar me rol të ti shumë të dashura dhe shumë edukative që ka dhënë për breza që do vinë. Zotë Morina, ju falenderojmë shumë, fillimisht që ndiqni News 24, ne na duhet japim për fat keq edhe lajme kaq të trishta dhe faleminderit për gjithçka shprehet në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Jo, lajmi është aq i bukur dhe aq i mirë që si në raste të vështira dhe në raste të lumtura. Kur është në raste të vështira na morën vesh që ky njeri na ikin nga jeta jonë. Në raste të lumtura prapë bani punën tuaj. Unë ju falenderoj si televizion, por ky lajm i fundit uroj që mos jetë. Uroj që tjetë lagë i fundit për kulturën shqiptare. Faleminderit, Zotë Morina. Gjevdetit doj mungoj për jetë kinematografisë shqiptare. Faleminderit për këto fjalë. Ndërkohë do të lidhemi tani sërish drejt përse drejti me një tjetër aktor shumë të dashur gjithashtu për publikun shqiptar, edhe për mua personalisht është i madhi Ndriçim Xhepa. Mirëmbrëma Zotë Xhepa. Faleminderit që pranuat thoni dy fjalë për kolegun tuaj Gjevdet Ferri, i cili për fat keq nuk jeton më tani. Alo. Ju dëgjojmë. Ju dëgjojmë Zoti Xhepa. Vetëm ju lutem uleni pak, ju lutem zërin e televizorit që të mos ketë ndërhyrje. Na dëgjoni? Na dëgjoni tani? Po, tash dëgjoj. Okej. Si e morët lajmin për ndarjen nga jeta të kolegut tuaj Gjevdet Ferri? Unë jam nga ta në raportin e shumë miqë që po flasje të shtetë aty dhe të cilët e kam pasë më të qasit të njoflim. Unë nuk është si kam ditur gjërat që në pranverë kur Gjevdeti miku im është operuar nga e që të gjithë po themi. Gjithë fazat pasaj rikuperuse që mundohet mjekësia vetë ai në optimizmin edhe me forësën që kishte si djalë, si mashkull. Por ndoshta besoj mund të jem mund të jem personi i fundit nga njerëzit e artit që e kam parë mbrëmë. Përjashtuar të afërtit, bashkëshorten, Rozetën, Borën, dritë në syve të ti, apo dhëndrën e... Unë, si që mora një ftimin, jo më lakë se sa dje nga Drega që është jo mirë në spital, kam shkuar më rëmë dhe kam qenë diku rrëth orës 8:30, 9:00 atë jenë spital. Bërë një lojtë tolerancë ata mjekët, një mjekë reanimator shumë ndëruar që më kërë një mundësit vogël për të parë, ndoshta bëra mirë, ndoshta bëra keqë, sepse sigurisht e pas një gjëtë letërën të intubuar. Edhe ishte mjeku më thoshte, shpresa shumë të vogële që më rëmë. Kam dhejtë ato me atë personelin aty më shpengu gjithë shka në gjendin e rëndi kishtë me pulmonet e tjere tjere, ishte me frimajet të dritume që i quët. Si duket nuk pati mundësi, nuk pati forës më të përbalon të ndoshta si 24 orë nuk janë mushin nga që unë e kam pa më rëndër forës, 8:30 në të situatë. Kam komunikuar pas e me shoqen telefon për sot, së kishin një dëshirë, një arsye ndoshta për të komuniku me senatoriumin se mund të bësh një përpjekje, një tjera, pastaj të gjitha gjëra këto u rrëzuan se thosh nuk patën më efekte dhe fundi siç po bisedojmë, siç po komunikohet nga ju edhe nga gjithë media, besoj që fundi ishte me vërtet shumë i shpejtë, as mos më shkoj mendja që do të vinte kaq shpejt. Ka i shpejt vdekja e ti? Dhe gjeni që pashmërëm do të ishte, ndoshta, ka i shpejt asë 24 orë.
shumë edhe imshme, në asë isha dhe ishme, sepse unë, i në kënë shumë miqë bashkë, ne emi atë loj aktores që përkojmë edhe si kohë, si moshë, kemi fillu, po thuj se në të njëtën, në njëtën moment e vitesh bashkë, ne emi aktorët e fillimit punës në, në teatrë, po sidomos në Kilemasë, sepse kontributin më i madh i Xhodës në, ishte në, në një mori filmash që ka në filmografi, përkojmë të amam saj nuk është mi shumë pak vite, 2-3 vite është mi jeli se unë, edhe kemi fillu mas vite e direkt, mas vite e 8-10 dhe ma tanë, edhe kemi punu shumë bashkë, do shte jam nga aktorët që kam punu shumë herë, shumë tepër me Xhevdetin, në raport me kolegë të tjerë, kemi qenë bashkë të kije që betën pas. Dhe vetëmi, vetëmi më kujtua të. Kemi qenë bashkë vendimi, kemi qenë bashkë 327-5, kemi qenë bashkë, kemi qenë bashkë të Dasma e Sakos, kemi qenë bashkë të fundi, rolin e fundi që bëri, këtë delegacioni ishim bashkë. Ishit bashkë? Rolin e fundi të jetësi dhe film ishim bashkë. Unë me Xhevdetin dhe me Xhusin, që sa përfoli para meje. Xhevdeti ishi së vërtet djali zgjuar, ishte djali pregatitur, djali me bagazh. Një aktor me shumë shije, aktor me finesë në... në lojën e lojën e ekranit, lojën e para kamerës. Ishte aktor që bisedohesh gjatë me të miqësisht për të trajtuar gjëra, për të modifikuar sheshin e punës për të nesër me regjizorin, me kolegët. Është vërtet ajo që tha Viktoria, ashtu kemi punuar në një mënyrë të përsosur të tre bashkë fili i fundit i skenarit, po i fundit i Minarollit dhe në nxjerrimin e Alimanit. Kemi shkuar në mënyrë të jashtëzakonshme profesionalisht dhe miqësisht në përmet aty ku gjëruam në filmin e fundit, delegacioni. Me Xhevdetin më shpuq që më ka bashkuar dhe edhe në dy herë që ka qenë kryetari i qendrës filmit, kam qelluar që kam qenë dy herë në bordë dhe kemi pasur bashkëpunim të tillë në sensin e administrimit dhe të punës që bëhet në qendër. Ai ka qenë dekan akademisë, unë kam qenë pedagog i jashtëm dhe aty kemi bashkëpunuar bashkë. Ai ka qenë 4 vjet drejtori i teatrit kontar dhe sigurisht i mikin kishte bisedonin shumë për probleme pune të gjërave që kishte teatri. Ka qëlluar që kemi qenë dhe 96-ën bashkë në salë në parlamentit, në dothoje në parlament vërtet cilësor nga anë e njërëve, por fatkeq në kuptim e kohës kur qëlloj, në vitin njëmën që 96. Kemi qenë të dy deputet a i Durësit dhe unë për Tiranën. Ne ishim shumë miqë familjarë bashkë, më thëmë me detër, me ishim bëshim familjarisht, me borën, me vetën. Profesor, kur e kujtoni, ju thatë që Xhevdet Feri që nga pranvera e kaluar vuante nga kjo smundje e rëndë që për fat keq e goditi dhe së cilës për fat keq nuk i bëri do të ballë, sepse është vërtet një smundje e pabesëdhënshme të drejtë edhe kolegët të tjerë tuajot e cilësuan. Ai nuk e di prej sa kohë është gjendej në shtratin e spitalit, ndoshta në një gjendje jo fort mirë për të dialoguar me miqtë vet, po kur ka qenë hera e fundit që ju kujtoni të keni qenë bashkë, të keni pirë një kafe edhe të diskutoni gjatë ashtu siç dini vetëm ju miqtë, ju artistët me njëri tjetrin? Ne jemi takuar dhe gjatë, po themi, fillim vjetorit, por gjendja spitalore e ti ka qenë diku ditë pak, shumë pak ditë para vizitëri dhe ka qenë kjo kohë, më thonë që tush këtë dy afshi i fundit ka qenë gjendja spitalore e ti, por gjatë vëvjeshe se jemi takuar bashkë, pa përshqisë unë ka pasë disa revizje, disa prezenca në festival e njëri këtua, po në festival filmi, isha në Malzi dhe prapë Xhevdetin e kisha pranë, sepse bashkë me Viktorin ishim në festival dhe të ku të faqë filmi ishim prapë se tu është bashkë, për hadur në ekranë. Ne jemi takuar, por vjeshta nuk ka qene keqe për të si situatë. Si duket, nuk e di, por nga ana profesionale e këta mjekët e vjetë mjeku i mbrëmëshëm që i shërbente në reanimacion aty i burë në vërtet i shkullgjyrë, i mjek i shkullgjyrë, po këta për më thoshte që hynë nga jenë nga rastet e ralla kur këto fazat ndimuse në basë operacionës dhe tjërë të vështira godasi pulmonet. Vaj, po më thoshe që nuk është nuk bëhet fjalë që smundja të këtë dhënë pasojat si për në pulmon, se sa është kjo tjetëra, që po këtë e në aspektit karakterit profesional që nga njëherë duhet i shpjegojnë njerëzit e profilit më mirë,
Por mbrëm, thash, pa dyshim kam qenë rrezik nga njerëzit e punës, njerëzit e profesionit, njerëzit e artit, që e keni parë. Me cilin ai ka shoqëruar jetën, kam qenë i fundit, që kam parë mbrëm rreth 79 të darkës, si situatë vërtet të vinjë në qyqë. Profesor, cili ishte pengu i Xhevdet Ferrit? A kishte ai një peng? Nuk, Xhevdeti ishte natyrë shumë kurajoz, ishte natyrë me vërtet me bagazh, djalë i lexuar kur e thon, djalë me shije. Jo më kot, ai ka qenë në 3-4 vende që ka kontribuar në momentet e anës drejtuese të institucioneve, në akademi, në teatr, në qendrën e filmit. Në qia e tiri ishte të ishte prezent me rolen kinema dhe me kontributet të tila në sensin e drejtimit në artë, me ligjin e filmit, ka qenë me investime me vërtet të konsiderushme, me ligjin e teatrit meresh, dhe më thëmë, Xhevdeti kishte gam të gjërë, kishte zonë të gjërë mentale, tepër pozitive, tepër me blerë. Nuk kishte këngje. Dikush tjetër për para me e tha, një nga lumëtorit që mori me vete edhe që të pakën më vjen vërtet shumë mirë që e preku konkretisht, e preku shpirtërisht, një teknikë që e bija, bora, mrekullia e tij e kupton të bëjë me fëmijë. Pra, kam uruar diku në fillim të verës e kupton që u bë gjysh, që dhe shë amë... E shioj edhe këtë pjesë të rëndësishme tjetës. Të paktën, vdiqin i, por në moshtë realisht të re... Shumë të re. Të paktën moni këtë me qitë mave nga e bia. Rëzimin e mave është ngushëlloj shumë thellë, shpirtërisht, rozetën, atje do të shkoj të shi, borën, lëndrin e ti, e vëllon njerëzit e afërm, motërm, vllajn, kunatin e ti, një gam të madhe njerëzish e kupton që e rrethoni familjarisht, po dhe një gam mjaft të madhe njerëzish të artit, të skenës, të ekranit, arrobatojnë nga, pavarësisht e në thash, në skena ishte me investime më tepër në sensin drejtues, po edhe në çfaqe të afi, kemi luajtur prapë po bashkë, për kohë që shumë filmave, kemi luajtur një vepër për afi bashkëtorë të Harold Binderit, unë, Xhevdeti dhe shoqja, Rozeta. Në më thonë, kemi qenë tepër miqë dhe prandaj dhe kam një shtatë të tillë të gjërë edhe arsye për të folur dhe për shprehur, si kënaqësinë që kemi punu bashkë, kemi jetu bashkë edhe me kënaqësinë dhe dëshimin sigurisht të madhe që po flet, po them dhe po shprehem për këto fjalë, për ikjen e parakoshme të miku tim. Ju falenderojmë shumë për ndëryrën tuaj dhe për gjithë fjalët, për mesazhet, për mesazhet, për fjalët inkurajuese, por edhe sigurisht për mesazhin e ngushëllimit në këtë rast. Një gjësi, një spasio të gjërë vdekjes parakoshe të këti miku, këti kolegu, ka i të vyër të artit. Faleminderit nga zemra që ndatë kujtimet tuaja me ne dhe me mbarë publikun që në ndjekë. Faleminderit. Ishte aktori mirënjohur Ndriçim Xhepa. Ne në fakt ja kemi kushtuar të gjithë këto minuta. Një aktori që i kushtoi jetën filmit, i kushtoi jetën teatrit, një aktori që edhe sot na mbush zemrat edhe shpirtrat tan. Kështu që pas një diskutim e ka merituar që gjithë këtë minutazh ne t'ja kushtonim të madhit Xhevdet Ferrit, i cili për fat keq u nda nga jeta në moshën 59 vjeçare.